Të hënën, organizata Vatra në New York do të zhvilloj një veprimtari të posaçme për të nderuar publicistin e shquar antikomunist Arshi Pipa me rastin e 95 vjetorit të lindjes. Profesor Arshi Pipa u burgos nga regjimi komunist në vitin 1946, pastaj u arratis në Jugosllavi dhe në vitin 1959 erdhi në Shtetet e Bashkuara ku kaloi afro 4 dekada derisa u nda nga jeta në vitin 1997. Për të folur mbi këtë personalitet të shumë talenteve. Kolegu ynë Kasriot Haxhiaj bisedoi me kryetarin e organizatës Vatra, zotin Gjon Buçaj. Zoti Buçaj, juve keni njohur personalisht zotin Pipa, I cili për një farë kohë ka qenë dhe kryetari I Vatrës, ka drejtuar Vatrën. Cilat janë disa nga vetitë e tij? Ai ka qenë një njeri natyrisht një intelektual dhe ka qenë njeri konformist me idenat edhe me qëndrimet e tij, por ka marrë qëndrime gjithmonë objektive, pa marrë parasysh ai pëlqen ku ai nuk e pëlqen. Ka qenë shumë energjik, natyrisht për ne është interesant fakti se Vatrën e ka qenë shumë e ka për krah edhe e ka shërbyer një vit si kryetari I Vatrës edhe si editori I gazetës Dili. Ai ka qenë një antikomunist I betuar. Sa efektshëm ka qenë ai në këtë rol? Po, ai ka qenë antikomunist njësoj si kundër çdo diktature. Ai ka qenë njëri që nuk është nënshtruar kërcënimeve ose shantazheve që të ndryshme që janë bërë. E ka majtë gjithmonë këtë qëndrim e ka shprehë publikisht. Ka bërë në shumë ashtu shkrimi, publikimi që I ka pasqyruar të qëndrimit e veta. Ai I ka analizuar dhe I ka nxjerrë në pah, jo vetëm komunizmin edhe krimit e ti, por edhe psikikën edhe psikologjinë e komunizmit edhe qëndrimit e komunizmit edhe efektin që ka pas të shoqëria shqiptare. Në cilat aspekte kritikonte ai komunizmin dhe cilat kanë qenë armët që I ka përdorur ai kundër komunizmit? Po ai ka publikuar disa vepra, një ndër ato vepra kryesore e tij është libri I burgut, cilin e ka shkruar në burgun e Borrelit, edhe e ka nxjerrë nga burgu në mënyrë ilegale, po e ka shkruar në letrat e cigareve të duhanit. Është një episod shumë interesant edhe në përteshat për Lila, për një ashtu I kanë zirë jashtë, më ndaj ka publiku artikujt, nërëshem ka publiku një revista albanika, ka publiku në lidhe me letërsin, në lidhe me marxizmin, në letërsin, në gjuhë, stalinizmin shqiptar e tjera I ka në për publikime, po dhe në për konferenca. A I shërben të zoti Arshi Pipa në një rrymë apo partije politike këtu në komunitetin shqiptar? Jo, a I nuk ka qenë kështu në asnjë prej partinave të politike, ka pas ato qëndrimet e veta që kanë qenë gjithmonë objektive. Natyrisht, ai ka qenë një intelektual që ishte përkushtuar, ka dhënë mësim në universitete në për Amerikë. Si që thëtë dhjo, Zoti Pipa ka shkruar shumë libra, dërshkrime, edhe ka folur që mos për kulturën shqiptare në kontrast me realizmin socialist në Shqipëri. Që mund të thoni për këtë gjë? Po, ai kulturën shqiptare e ka shkruar, ka parashit në mënyrë mënyrë tradicionale, mënyrë objektive. Ai e ka analizuar realizmin socialist, e ka krahasuar me rrymën edhe me letërsin tradicionale që natyrisht ishte në kundërshtim me ata dhe çështja e politikës në kulturë, çështja e politikës në letërsi, çështja e politikës në gjuhë, çështja e politikës në të gjitha aspektet e jetës shqiptare, ai ka theksuar dhe ai ka analizuar
aja ka njoft dhe ka pa efektin e ideologjisë që I kanë zanë frëmë me zhvillimit natyrshëm, me zhvillimit normal të kulturës shqiptare. Çfarë mund të flitet për rolin e Zotit Pipa për çështjen e Kosovës? A sa ka marrë pjesë ai në forumin që organizonte komuniteti shqiptar asaj kohe? Ai ka qenë gjithmonë në shkrimet e tij, ka qenë aktiv, ai ka organizuar edhe një seminar në New York lidhje me qartën e Kosovës së bashku me profesor Samir Repishtin. Ka shkru gjithmonë edhe I ka dalëzat qartës Kosovës. Veprimet e tij në këtë pipame kanë qenë natyrisht jo vetëm propagandisti, për kanë qenë të studiume, kanë qenë themel që në zanë vend edhe tek opinioni I huaj. A mendoni se është studiuar sa duhet vepra e Zotit Arshi Pipa? Është studiuar bajagi vepra e Arshiut, është përkthye, është bërë një konferencë shkencore në Tiranë 2011-ën, është libret e tij, biblioteka e tij janë gjenë së bashku me Dr. Martin Samajt në Shkodër, por nuk është studiuar mjaft. As vepra e Pipës, as vepra e shkrimtarëve të tjerë që ishin më kohë gjatë kohës regjimit komunist Shqipërisë. Natyrisht nuk është thënë fjalë e fundit për veprat e tij dhe na përpiqemi me një përkujtim të ditëlindjes së tij këtë hënë me 27 korrik. Është pikërisht data e datëlindjes së tij. Zoti Buçaj, faleminderit për intervistën. Ishte kënaqësi.